Ishte senatori amerikan Fred Thompson, që ka qenë aktor dhe në disa filma dhe serial, ka ndruar jetë në moshën 73 vjeçare. Familja e tij njoftoi se Thompson vuante nga kanceri. Fred Thompson ishte këshilltar i Komitetit të Senatit për Watergate-in që hetoi presidentin Richard Nixon. Fred ishte i njëjti në Senat, në shesh xhirim apo në shtëpi, lexohet në komunikatën e familjes së tij. Në vitin 2008, Thompson kandidoi te Republikanët për president të SBA-s, por kandidatura e tij nuk fitoi mbështetjen e mjaftueshme.